Megjithatë, unë mendoj që sistemi i mbarshëm, diktatura e mbarshme e deformoi individin në përgjithësi. Po ka edhe një problem që ne zvuajmë sot që vjen me ideologjinë që ne pasëm mas 90-s. Dy parime kryesore, një secili për vete dhe e dyta paraja mbi të gjitha. Momenti që njeriu të mas 90-s që e çiruam me gjithë ato vragat dhe deformimet që kishte pësuar para 90-s, gjatë diktaturës më parshme komuniste, ajo që ndodhi realisht ishte që në vend që ne ndërtonim komunitete, në vend që ne ta ndjenim pjesë, vetëm pjesë të një gjëje të përbashkët, secili tha, unë ke shtëpia ime dhe nuk do t'ja di më fare se çfarë ndodh për te shtëpisë. E para dhe e dyta, për sa kohë ti bën para, për sa kohë ti fuqizohesh ekonomikisht, s'ka rëndësi si i bën, s'ka rëndësi se mbi çfarë shkel, e rëndësishme është bësh i pasur. Duke ngrit pastaj si produkt në piedestal disa njerëz që u pasuruan në mënyrë tërësisht pandershme, që u pasuruan duke dëmtuar gjithë pjesën e shoqërisë dhe duke në vend që t'i vinte turp atij që u pasurua në mënyrë të palishme, duke bërë një mirë një gjëra, duke shkatruar jetë njerëzish, ne na vjen turp nëse dikush është i varfër.